Mediat britanike kanë kushtuar ditën e sot me një artikull vrasjes së Ardiani Kulaj. Tre personat e arrestuar janë paraqitur para gjyqtarëve në Londër në seancat fillestare të ekstradimit. Stephen Hunt, Thomas Mason dhe Harriet Bridgeman u la në paraburgim. Hunt u arrestua në orën 2:30 të mëngjesit të së shtunës, ndërsa Mason u arrestua në orën 4 të mëngjesit. Bridgeman u arrestua të dielën dhe u paraqit para të njëjtës gjykatë. Po dje në dokumentet e gjykatës nga Westminster thuhet se të tre u arrestuan me një urdhër të përkohshëm të lëshuar me kërkesë të Shqipërisë se në 19 prill 2023 në shëngjin të Shqipërisë ata komplotuan me të tjerët për të vrarë Ardiani Kulajin duke qulluar me armë zjarri 6 herë duke shkaktuar vdekjen e tij. Të katërt u lanë në paraburgim për të paraqitur në të njëjtën gjykatë të premte, deklaron policia britanike. Edmond Hadjia, Thomas Mitan, Stephen Hunt, Harriet Bridgeman, të akuzuar si bashkëpunëtor dhe informator në lidhje me vrasjen, janë vënë pranga në Londër dhe brenda datës 5 maj Shqipëria duhet të përkthejnë anglisht prova dhe t'ia dërgojë Britanisë së Madhe për të bërë të mundur dhe ekstradimin e tyre, ndërsa në kërkim vijojnë Ruben Sarajva dhe Harry Simpson.